Të debatet ndryshme. Ne duhet luftëm për një shtetë social, për një shtetë të zhvilluar, për punësimin e trive, kundër shpërnguljes, ne duhet luftëm kundër korupcionit, kundër krimit, kundër nepotizmit. Politikanët që shqiptojnë fjalë të mëdha në emër të aspiratave të mëdha dhe nuk punojnë në këtë plan, sigurisht janë demagogë dhe në politikë ka sigurisht demagogji. Unë nuk aludoj të kurkush konkretisht, por tryeza e sotme e vuri theksen të një problem. Duhet një koordinim i punëve në dy kryeqytetet e dy shteteve shqiptare, Tiranë, Prishtinë, por dhe Shkup, Tetovë, sepse edhe në Maqedoninë e Veriut, si shdini, jeton një popullat e madhe shqiptare, e cila edhe sot e kësaj dite, unë referova për këtë temë, nuk i gëzon të drejtat që do të duhet i gëzon të. Kur jemi të ky problem, do të thosha se shqiptarët janë për me që Maqedonia është një tamponzon midis këtyre shteteve ballkanike, edhe është pjesë geopolitikës, edhe të Bashkimit Evropian, edhe Shteteve të Bashkuara, shqiptarët e Maqedonisë, subjektet politike, faktori politik, është deklaruar për të jetuar brenda atij shteti, por Maqedonia duhet të ridefinohet si shtet, kjo ishte teza ime, si shtet i dy kombeve, i Maqedonasve Slav dhe i shqiptarëve etnik, dhe i të tjerëve që jetojnë në kombë. Nëse do të ekzistojë si shtet, nëse një ditë, ne nuk urojmë që të ndodhë kjo, po mund të ndodhë, Maqedonia shpërbëhet si që shpërbëhet ish Jugoslavia, atër shqiptarët duhet kënë një plan rezervë, një plan B. E qartë. Në tryezën e sot me ushtrua dhe problemi, ne që 30 vjetë, forcat tona politike, klasa jonë politike, për sërit vazhdimisht kërkesën e integrimit në bashkimin evropian. Shumë nga politikanë... Po, ju lutem, nëse mundeni shkurtimisht, ta përfundoni edhe këtë mendimin tuaj, sepse shka ku i ku ose limituaj. Po, do më thënë, politikanët tanë përbehen në integrimin evropian. Të gjithë ne e sigurisht, shqiptarët janë popullë evropian, rilindasit tanë kanë thënë, Sami Frashëri, Pashkollase e të tjerë, se shqiptarët aspirën të kthehen në gjirin e familjes evropiane. Por, njëri nga kumtuesit, që është ish diplomat, që ka qenë ambasador në mbretërinë e Holandës, Shtetet e Bashkuara, tha se ne duhet mendojmë edhe në rast të një shpërbërje eventuale të bashkimit evropian. Unë uroj që kjo të mos ndodhë dhe që shqiptarët, edhe Kosova, edhe Shqipëria, edhe